الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot në vash të historisë së sahabëve do t'ju rrëfej jetën e Mistah Auf ibn Usasës radhiyallahu ta'ala anhu. Emri i tij i vërtet ishte Auf, ndërsa Nofka Mistah. Emri i nënës së tij ishte Mistah Selma binte Sakhr, e cila ishte vajza e Rita binte Sakhrit, pra që ishte tezja e Hazret Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu. Mistah ibn Usasa radhiyallahu ta'ala anhu kishte mërguar drejt Mekës bashkë me Ubaida ibn Harithin dhe dy vëllezër të tij, Tufail ibn Harith dhe Husain ibn Harith. Para se të niseshin në këtë udhtim të hijretit, ata bashkërisht kishin vendosur të mblidheshin në luginën Naji, por Hazret Mistah ibn Usase radhiyallahu ta'ala anhu kishte mbetur mbrapa sepse ai ishte kafshuar nga një gjarpër. Shokët e tij, të cilët ishin nisur një ditë përpara kur mësuan se çfarë kishte ngjarë me Mistahun, u kthyen mbrapsht me një herë dhe e morën me vete Mistahun deri në Medinë. Aty ata që të gjithë qëndruan në shtëpinë e Abdurrahman ibn Selmas. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi lidhjen vëllazërore midis Mistah ibn Usases dhe Zeid ibn Muzenit radhiyallahu ta'ala anhu. Përveç Bedrit, Mistahu kishte marrë pjesë në të gjitha betejat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në muajin e 8 pas hijretit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte nisur 60 apo 80 kalores nën komandën e Ubaida ibn Harithit. Ai gjithashtu kishte caktuar një flamur të bardhë për këtë njësi ushtarake, të cilin e mbante Mistah ibn Usasa radhiyallahu anhu. Qëllimi i kësaj ekspedite ishte ndalimi i karvanit tregtar të Kureshve drejt Mekës. Sipas burimeve të ndryshme, ky karvan i mosbesimtarëve udhëhiqe nga Abu Sufjani, Ikrama ibn Abu Jehli apo Mukriz ibn Hafsi. Ky karvan që përbëhej nga 200 persona dhe ishte ngarkuar me mallra të ndryshme, u rrethua në befasi nga njësia e sahabëve në luginën e Rabik. Ky nuk ishte thjesht një karvan tregtar, por ishte ngarkuar me armë, madje të gjitha fitimet e tregtisë do të përdoreshin në agresionin kundër muslimanëve. Madje ngjarjet vijuese vërtetuan që ata ishin plotësisht të përgatitur. Sipas burimeve, kur karvani u rrethua nga kalorësit musliman, ata u kundërpërgjigjen vetëm me shigjetat dhe nuk rreshtuan trupat për një luftë normale, për një ballafaqim normal ushtarak. Saad ibn Waqasi radhiyallahu anhu ishte i pari që qëlloi shigjet nga radha e muslimanëve. Sipas Ibn Hishamit, Miqdad ibn Aswad dhe Ainia
ibn Ghazwan dhe sipas Tarikh Tabaris, Utba ibn Ghazwani kishin dezertuar nga ushtria e zyrtarëve dhe ishin bashkuar me ushtrinë muslimane. Para Miqdad ibn Aswad dhe Ainia ibn Ghazwani dhe Utba ibn Ghazwani kishin dezertuar ushtrinë jo besimtare dhe ishin bashkuar me ushtrinë muslimane. Kjo ishte ekspedita e dytë e muslimanëve nën komandën e Ubeda ibn Harithit radhiyallahu anhu. Pas shkëmbimit të shigjetave, të dyja kampet, pra ushtrit kundërshtuese, ishin tërhequr nga agresioni. Zyrtarët ishin friksuar aq shumë nga ushtria muslimane, saqë ata kujtuan se muslimanët kanë një ushtri të madhe, e cila së shpeti do t'i bashkohe kësaj njësie. Prandaj, të tmerruar nga ballafaqimi, ata mbrapsën nga fushbeteja dhe pra u tërhoqën nga fushbeteja. Ushtarët musliman nuk i ndoqën ushtrinë që arratise nga fushbeteja, pra ushtrinë jo besimtare, sepse qëllimi i ushtrisë muslimane ishte vetëm për t'u kallur tmerr dhe për t'i friksuar ata dhe për t'u ndaluar përparimin, jo për t'u konfrontuar me ushtrinë jo besimtare. Në luftën e Hajberit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte falur 50 vesk drithra si plaçka e luftës. Sipas veprës Tabaqatul Kubra, ai kishte ndruar jetë në vitin 34 pas hijretit, në moshën 56 vjeçare, në kohën e Hazrat Osmanit radhiyallahu anhu, dhe sipas burimeve të tjera, ai kishte jetuar deri në periudhën e Aliut radhiyallahu anhu, madje kishte luftuar, pra kishte marrë pjesë në luftën Safain dhe kishte ndruar jetë në vitin 37 pas hijretit. Hazret Mistahu ishte i njëjti person shpenzimet e veshmbathjes dhe ushqimit e të cilit i kishte marrë përsipër Abu Bekri radhiyallahu anhu. Megjithatë, në ngjarjen e shpifjes kundër Aishës radhiyallahu anha, Misbahu u ishte bashkuar shpifësve. Prandaj Abu Bekri radhiyallahu anhu ishte zotuar që tani tutje ai nuk do të kujdese për Mistahun. Pas kësaj ngjarjeje zbriti një ajet kuranor: ولا يأتي لأولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju të mos zotohen se më nuk do t'u japin të afërmve, të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. Ata duhet t'i falin ata dhe të mos u marrin për keq. Vallë, a nuk doni ju që t'ju falë Allahu? Allahu është falës e mëshirëplot. Pas kësaj shpalljeje, Abu Bekri radhiyallahu anhu menjëherë rifilloi ndihmën dhe furnizimin e Mistahut. Kur Allahu i madhërisëm shpalli pafajësinë e Aishës radhiyallahu anha dhe i largoi të gjitha akuzat, atëherë u morën masat ndëshkuese ndaj disa personave, në mesin e të cilëve gjende edhe Mistahu. Meqë kjo është ngjarje e rëndësishme e cila përmban mësime të vyeshme për muslimanët, prandaj ajo është përmendur me hollësi, madje Allahu ka zbritur edhe ajete në Kur'anin famlar për këtë çështje. Prandaj Mesiu premtuar alayhis salam, duke referuar kësaj ngjarje të shpifjes, ka shkruar, ai shkruan: është praktika e Allahut që me të cilën cilësohet qenia e tij, që përmes pendimit, kërkim faljes dhe sadakas, ai e shfuqizon vendimin e tij të marrë kundër dikujt.
Mesiu premtues selam duke rrëfyer këtë ngjarje ka paraqitur dallimin midis va'da, pra premtimit, dhe va'id, pra dekretit. Ai shkruan: Kurani famlart dhe thënjet profetike bëjnë të qartë që disa sahabë të thjesht dhe të përcipt u ishin bashkuar për hapjes së shpifjes së djallëzuar të hipokritëve ndaj Aishës radhiyallahu anha. Ata nuk ishin për qëllim ngatresën apo përçarjen, por ishin mashtruar, ishin rrëmbyer nga thjeshtësia e tyre. Një ndër ata ishte një sahabi i cili ushqehej çdo ditë për 2 vakte në shtëpinë e Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Pas gabimit të këtij sahabiu, Abu Bekri radhiyallahu anhu ishte zotuar se më nuk do t'i jepte bukë atij si hakmarrje, si ndëshkim për veprimin e tij. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Por atëherë Abu Bekri e prishi zotimin dhe rifilloi të furnizonte atë sahab. Duke i referuar kësaj ngjarje, Mesiu premtues selam ka shpjeguar që shkelja e një fjale që është bërë si zotim bën pjesë në moral të lartë, duke sqaruar se çfarë do të thotë zotimi, pra va'da, ai thotë: Nëse dikush zotohet se do të ndëshkojë shërbëtorin e tij me 50 shkelma ose me 50 goditje, rahje, por e fal atë pas pendimit dhe keqardhjes së shërbëtorit, atëherë sjellja e tij është plotësisht në përputhje me praktikën e Allahut, që të përvetësohen atributet e Allahut. Shkelja e zotimit, pra mos përmbushja e zotimit, është e lejueshme, por njeriu do të jap llogari për lënien e zotimit. Zotimi është një premtim i cili jepet duke shqyrtuar të gjitha aspektet, qofshin pozitive apo negative, dhe përmbushja e tij është i detyrueshme. Shkelja e zotimit kërkon llogari apo dëmshpërblim. Sipas transmetimit të Buhariut, Hazret Aisha radhiyallahu anha ka përshkruar ngjarjen e shpifjes me këto fjalë. Ai transmeton: Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte ndërmend për të bërë një udhëtim, për të bërë një ekspedit, ai histe short për të zgjedhur bashorten e cila do të shoqëronte atë në atë rrugë. Njëherë, para se të nisej në luftë, ai hodhi short midis nesh, në bazë të cilit u zgjodha unë si shoqëruese e tij. Urdhëri i mbulesës tashmë kishte zbritur, mua ma mbani në një samar të posaçëm të mbuluar, e cila vihe mbi deve. Ne ashtu qëndruam gjatë rrugës derisa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përfundoi betejën. Gjatë kthimit ne ndenjëm pak në afërsitë e Medinës dhe një natë profeti sallallahu alaihi wasallam dha urdhër për të nisur. Unë gjithashtu u nisa me këmbë dhe dola para ushtrisë. Kur u lirova nga nevoja dhe u ktheva në deveja, mësova se kisha harruar varsen time për gurve të zinj të Zafarit. U ktheva prap për të kërkuar varsen dhe kërkimi i saj më vonoi e nuk më lë të kthesha te deveja. Ndërsa ushtarët e ngritën samarin dhe u vunë mbi deve, në atë kohë gratë hanin më pak dhe ishin të lehta dhe jo të shëndosha. Prandaj kur ushtarët vunë samarin mbi deve, ata kujtuan se unë isha brenda samarit. Ata i shtyn deven dhe marshuan përpara. Momentin kur kisha gjetur varsen time, e gjithë ushtria ishte larguar. U ktheva në kamp për të mos gjetur askënd. Shkova në vendin ku ishim vendosur dhe qëndrova atje duke menduar se kur nuk do të më gjejnë brenda samarit, ata do të kthehen prap në këtë vend duke më kërkuar mua. Teksta po prisja duke ndenjur atje më zuri gjumi.
Safwan ibn Mu'attili radhiyallahu anhu ishte caktuar nga I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam të udhëtonte pas ushtrisë, pra të rrinte gjithmonë pas ushtrisë me qëllim që të kontrollonte që nëse ushtria kishte harruar diçka dhe kështu ai të merrte atë, pra atë gjë të humbur. Në të gdhir, ai erdhi në kampin ton. Duke më parë mua, ai mu afrua dhe më njohu, dhe sa më njohu, ktheu shpinën dhe tha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. U zgjova kur I dëgjova zërin. Ai më kishte parë mua para se të zbriste urdhri I hijabit. Ai afroi devin dhe e bëri të ule pranë meje. Dhe pastaj ai nisi të tërhiqte atë me litar. Ne ju bashkuam ushtrisë mu në kohën e drekës, kur të gjithë ushtarët gjendeshin në kamp, pastaj u shkatrua ai që zgjodhi të shkatrohe. Do me thënë, njerëzit pastaj filluan të drejtonin fjalë të pahishme dhe akuza drejt Aishes radhiyallahu anha. Mendja kryesore e kësaj shpifje ishte Abdullah ibn Abi ibn Seluli. Kur mbritëm në Medinë, rash sëmur për 1 muaj. Ndërkohë shpifësit po përhapnin këtë akuzë. E vetmja gjë që më bëri të dyshoja ishte sjellja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaj meje. Sepse ai nuk sillej me mua me të njëjtën dashuri dhe dëmshuri që ai më kushtonte kur qesh e sëmur. Sigurisht edhe I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte mësuar këto fjalë dhe ishte mërzitur për tyre. Ai vinte në shtëpi, bënte selam dhe pyeste për gjendjen time shëndetësore. Unë nuk kisha kur farë dijeni për këtë shpifje ndaj meje. Pastaj u shërova disi edhe pse isha ende e pafuqishme. Një natë unë dhe nëna e Mistahut dolëm në fush për të kryer nevojat. Kjo kishte ndodhur kur ne akoma nuk kishim bërë nevojtore pranë shtëpive tona. Dhe njerëzit në atë kohë për të kryer nevoja dilin në fush, ndërsa gratë dilin ndaj të ngrysur, pra në errësirën e natës. Teksa unë dhe nëna e Mistahut po ecnim, ajo ngecë nga shamia dhe gati të rrëzohe. Dhe tha, I raf pika Mistahut. Unë e qortova se kishte thënë një fjalë të rëndë. Ai apo mallkon atë që ka marrë pjesë në luftën e Bedrit? Ajo më tha, o vajzë me ndjelet, a nuk e haber çfarë shpifje po bëjnë njerëzit për ty? Pastaj ajo më rrëfeu krejt atë që kishin akuzuar shpifësit ndaj meje. Unë sapo kisha dalë nga sëmundja, por isha ende e pafuqishme. Por këto fjalë më shtuan sëmundjen. Kur u ktheva në shtëpi, erdhi I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe përshëndeti duke thënë selam aleikum. Ai më pyeti, se si isha unë? Unë I kërkova leje për të shkuar te prindrit e mi. Kisha menduar të shkoja te prindrit për të mësuar më shumë rreth kësaj shpifje të madhe. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam më dha leje dhe unë shkova te prindrit. E pyetja nënën time se çfarë po flisin njerëzit. Ajo më tha, pra e pyetja nënën time se çfarë po thoshin shpifësit ndaj meje, dhe ajo më tha të mos mërzitesha hiç për ato fjalë dhe të rria qetë. Ajo tha, pasha Allahun, rrallë ka ndodhur që dikush të ketë gruan e bukur, të cilën e do edhe burri, dhe gratë e tij të tjera apo njerëzit të tjerë të mos flasin keq kundër saj.
Unë i thash, subhanallah, njerëzit po përhapin një shpifje të tillë. Unë kalova atë natë me aq shumë mërzi, sa që syt më lotonin deri në sabah. Kur zgjova të nesërmen, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thirrur Ali ibn Talibin dhe Usama ibn Zaidin. Deri atëherë nuk kishte zbritur asnjë shpallje dhe ai donte të këshillohej me ta. Për të ndarë, pra për të vendosur se a do të ndahej prej meje pas kësaj akuze. Për shkak të dashurisë së profetit ndaj bashortëve të tij, Usama radhiyallahu anhu i tha, o i dërguari i Allahut, Aisha është bashortja juaj. Pasha Allahun, unë nuk di asgjë për vetë mirësisë dhe kur nuk kam parë ndonjë tëmet në të. Ndërsa Ali ibn Talibi radhiyallahu anhu i tha, o i dërguari i Allahut, Zoti nuk ju ka lënë në shtrëngim. Meqenëse Aliu radhiyallahu anhu ishte pak gjak i nxehtë dhe i nxituar, prandaj ai e këshilloi profetin se ai mund të martohej me ndonjë grua tjetër. Por ai, pra Aliu, gjithashtu i tha për të pyetur shërbëtoren e Aishës radhiyallahu anha rreth sjelljes së saj, sepse ajo do të tregonte të vërtetën. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thiri Beriren radhiyallahu anha, e cila ishte shërbëtorja e Aishës, dhe i tha, o Berire, a ke mësuar te Aisha diçka që të ka bërë të dyshosh? Ajo ju përgjigj, jo, asesi. Pasha Allahun i cili ju ka dërguar me të vërtetën, unë nuk kam vëretur diçka tek Aisha që mund të cilësohej si emet, përveç se ajo është e re. Nganjëherë e lë brumin dhe bie në gjumë. Është pak e pakudeshme dhe bën gjumë të thellë. Nganjëherë hyn dhi në shtëpi dhe i ha brumin, kurse ajo është në gjumë. Pra, tregoi në këtë mënyrë Berira radhiyallahu anha tregoi tëmetat që kishte parë ose pakudesitë që kishte parë tek Aisha radhiyallahu anha. Atë ditë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua sahabëve dhe ju ankua kundër Abdullah ibn Abi ibn Salulit, sepse ai kishte sajuar dhe përhapur këtë shpifje. Ai u tha sahabëve, kush do të hakmerret për mua ndaj atij njeriu, i cili më ka lënduar dhe brengosur për bashortën time? Betohem në Allah se unë kur nuk kam parë asgjë të keqe tek ajo. Madje ata kanë shprehur gjithashtu kundër një burri të cilit i kam parë vetëm mirësi. Sa herë që vinte ai në shtëpinë time ka ardhur bashkë me mua. Pasi që sahabët dëgjuan fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam, u ngrit Saad ibn Muadhi radhiyallahu anhu dhe tha, pasha Allahun, unë do të hakmerrem me atë që ka bërë këtë shpifje. O profet, nëse ai është nga fisi Aus, unë do t'ja kapus kokën. Kurse nëse ai është nga fisi Hazrej i vëllezërve tan, ne do të veprojmë ashtu siç na urdhëroni ju. Pastaj qohet Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, kryetari i fisit Hazrej. Ai ishte njeri i mirë dhe i devotshëm, por në atë çast ishte rrëmbyer nga ndjenjat e forta fitnore. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ishte nga fisi i tyre. Ai tha, ti ke gënjur, për Zotin nuk mundesh t'i presësh kokën. Nisi një debat i nxehtë midis dy fisëve. Pastaj qohet Usaid ibn Uzeri dhe ai tha, ju keni gabuar këtu. Pasha Allahun, ne me siguri do t'ja presim kokën, kujdo që ka bërë këtë shpifje. Ai nuk u ndal vetëm këtu, por e akuzoi duke thënë, ti je munafik vetë, që zihesh këtu duke mbrojtur hipokritët. Kur dëgjuan këto fjalë, të dyja fiset, Ausi dhe Hazreji, u nxehen akoma më shumë, dhe po duket që nga qasti në qast ata do të kacafyten me njëri tjetrin. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam qëndronte në mimber, ai zbriti dhe qetësoi gjakrat, derisa të gjithë e hishtën.
Kjo është rrëfimi i gjatë i Aishës radhiyallahu anha. Ajo rrëfen më tej, duke thënë, atë ditë kam qarë gjithë ditën dhe pa mu ndalur lotët për asnjë çast, gjë e cila i shqetësoi prindrit e mi. Me lotë dhe të qara e kalova edhe atë natë në të cilën nuk mbylla sy. Vazhdova në një gjendje të tillë për 3 ditë rresht. Një ditë qava aq shumë sa që mu duk se do të më qahet zemra nga të qara dhe do të përfundoj kështu. Pra do të vdes në këtë mënyrë. Teksa po qaja pranë prindrëve të mi, një grua nga ensarët kërkoi leje për të hyrë brenda. Unë i thash leje, dhe ajo gjithashtu nisi të qante me mua. Teksa po qanim, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam hyri brenda dhe ul pranë meje. Që kur ishte përhapur kjo shpifja, ai nuk ishte ndenjur pranë meje, por më kishte përshëndetur nga larg apo kishte folur me shërbëtoren për mua. Ai kishte pritur plot 1 muaj nga dita e shpifjes, por nuk kishte zbritur asnjë shpallje për këtë çështje. Ai priste që Zoti ta sqaronte këtë çështje. Profeti sallallahu alaihi wasallam shqiptoi shahadetin dhe tha: "O Aisha, kam mësuar këto fjalë rreth teje. Nëse je e pafajshme, me siguri Allahu do ta shfaq pafajësinë tënde. Por nëse ke bërë gabim, ke bërë gjuna, atëherë kërkoj falje Allahut dhe pendohu para tij, sepse kur robi pranon gabimin e vet dhe shpreh keqardhje, bën tobe, Allahu gjithashtu e mëshiron atë." Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbaroi fjalët, mu ndërprejnë lotët, madje nuk ndjeva asnjë pikë loti. Unë ju drejtova Abu Bekrit, babait tim, dhe i thash: "O baba, përgjigjuni nga ana ime." Ai më tha: "Për Zotin, unë nuk di çfarë ti përgjigjem." Pastaj ju drejtova nënës time dhe i thash: "O nan, ju lutem, përgjigjuni nga ana ime." Por edhe ajo tha të njëjtën gjë: "Pasha Allahun, unë nuk di çfarë ti përgjigjem." Unë isha një vajzë e re dhe nuk kisha shumë diturinë e Kuranit. Megjithatë, i thash: "Për Zotin, unë kam mësuar që keni dëgjuar to fjalë që njerëzit po përhapin me njëri tjetrin. Do me thënë, ata kanë ngritur një shpifje të rëndë dhe të ndyrë ndaj meje. Dhe ju e keni besuar atë. Nëse them që jam plotësisht e pafajshme dhe nuk kam bërë asgjë të keqe, dhe Zoti është dëshmitar që jam i vërtetë dhe jam i sinqert. Por ju nuk do të më besoni, sepse tashmë kjo shpifje është përhapur gjithkund dhe ndoshta do të më konsideroni e pasinqert. Nëse unë pranoj këtë shpifje, edhe pse Allahu e di mirë që unë nuk kam bërë asnjë veprim të tillë, por ju do të më besoni në këtë dëshmi. Pasha Allahun, unë nuk shoh asnjë shembull për mua dhe ju, përveç atij të babait të Jusufit alayhis salam. Ai kishte thënë: "Fasabrun jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun." Andaj s'më mbetet vetë se durimi i bukur, vetëm Allahut mund t'i kërkohet ndihmë për atë që tregoni. Unë recitova këtë ajet dhe shkova në shtratin tim, duke shpresuar që Allahu do të manifestonte pafajësinë time. Por kur nuk kisha menduar se Allahu i Madhërisëm do të shpall një ajet për pafajësinë time. Unë isha shumë e vogël dhe shumë e thjeshtë për t'u përmendur në Kur'an. Unë besova vetëm kaq se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam do të shikonte ndonjë ëndër dhe kështu Allahu do të shfaqte pafajësinë time. Pasha Allahun, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ishte ngritur as nga vendi i tij dhe askush nga familja ime nuk është larguar që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mori një shpallje. Ai përjetoi po atë dhimbje, po atë mundim që ndjente
që përjetonte gjatë zbritjes së shpalljes. Ai djersitë aq shumë sa që edhe në netët e dimrit, në netët e ftohta të dimrit, i kollonin djersa qurk. Kur ju largua gjendja e shpalljes, një buzëqeshje e ëmbël rrëzohej në fytyrën e tij. Ai tha: "O Aisha, falenderoj Allahun sepse ai të ka shfaqsuar." Nëna ime brofi me një herë dhe më tha të shkoj te profeti. Unë i thash: "Jo, kurse si, pasha Allahun, unë nuk do të ulem pranë ti, dhe nuk do të falenderoj askënd përveç Allahut." Allahu kishte zbritur këtë ajet për pafajësinë time. Me të vërtet, pra, fjalët e këtij ajeti janë, është ajeti 12 e surës An-Nur. Allahu thot: "Me të vërtet, ata që kanë shpifur janë një grup prej jush. Mos e quani atë si të keqe për ju, përkundrazi kjo është mirë për ju." Ebu Bekri radhiyallahu anhu e ndihmonte dhe furnizonte Mistah ibn Uthasen për shkak të lizjes së tij farefisnore. Pra, me që ishte kushëriri i Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Por pas rolit të tij në përhapjen e shpifjes ndaj Aishës radhiyallahu anha, Ebu Bekri radhiyallahu anhu deklaroi që do t'i ndërpriste furnizimin dhe që nuk do të më ndihmonte. Pra, nuk do të ndihmonte më. Por Allahu zbriti këtë shpallje që gjendet në surën Nur dhe deklaroi: "Njerëzit e ndershëm dhe të pasur ndër ju të mos zotohen se më nuk do t'u japin të afërmve, të varfërve dhe të mërguarve në rrugën e Allahut. Ata duhet t'i falin ata dhe të mos u marrin për keq. Vallë, a nuk doni ju që t'ju falë Allahu? Allahu është falës dhe mëshirëplot." Surja An-Nur, ajeti 23. Ebu Bekri radhiyallahu anhu u shpreh: "Pasha Allahun, me të vërtet dua që Allahu të më mbuloj gjunahet dhe të më fal mua." Ai sërish filloi ndihmën dhe furnizimin e Mistahut, për atë ndihmë dhe furnizim që ai e kishte ndërprer pas zbritjes së ajetit të parë. Ai me njëherë e rinisi dhe rifilloi. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte pyetur Zeneb binte Jehesh rreth meje dhe i kishte kërkuar opinionin. Ajo i përgjigj që: "O i dërguari i Allahut, dua të mbrojë dëgjimin dhe shikimin tim, pra dua të mbrojë veshët dhe sytë e mi. Unë gjithmonë e kam parë Aishën të ndeshme, të dëlirë dhe fisnike, dhe ashtu e konsideroj. Nuk kam një opinion tjetër." Zeneb ishte nga gratë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, e cila gjithmonë konkuronte me mua. Por Zoti e mbrojti atë për shkak të ndeshmërisë dhe sinqeritetit të saj. Ndërsa motra e saj, Humna binte Jehesh, ju bashkua skotës së shpifësve dhe u bë pre të humburve. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka rrëfyer këtë ngjarje me imtësi, duke ju referuar rrëfimit të Aishës radhiyallahu anha, të cilin e ka ruajtur Imam Buhariu në Sahihun e tij, lidhur me këtë ngjarje kur Aisha radhiyallahu anha kishte mbetur në fushë dhe e kishte gjetur Safwan ibn Mu'attili. Ai ka shtuar edhe pak detaje të tjerë. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu shkruan pra këtë ngjarje dhe përmend ngjarjen e Aishës radhiyallahu anha. Ai thot: "Më doli gjumi", pra rrëfen Aisha radhiyallahu anha, "më doli gjumi kur dëgjova Safwanin duke thënë inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Pra, të Allahut jemi dhe tek ai do të kthehemi. Unë me njëherë e mbulova fytyrën sepse tashmë kishte zbritur urdhri i hijabit. Pasha Allahun, ai nuk foli asgjë me mua dhe as unë nuk i thash asnjë fjalë.
përveç fjalëve, pra dhe as ai nuk më tha asnjë fjalë përveç fjalëve inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai më afroi deven dhe e uli pranë meje, ai vuri këmbën, i vuri këmbët mbi gjunjët e deves, që ajo të mos ngrihet më njëherë, dhe kështu unë i hipa deves. Në transmetimin e Buhariut përmendet se Aisha radhiyallahu anha i kishte hipur deves duke mbështetur këmbën e saj, ndërsa këtu rrëfehet që ai kishte vënë këmbët e gjunjët e deves, që ajo të mos Mistahu kishte vendosur këmbët e vet të gjunjët e deves, që Aisha radhiyallahu anha, domethënë të hipte lehtësisht në deve dhe deveja të mos ngrihe me njëherë. Kjo ishte një shpifje e rëndë që ishte ngritur ndaj familjes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, të ehle bejti i Aisha i profetit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha kishte një status të veçantë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë që atij i zbrisnin më shumë shpallje kur ai ndodhe në dhomën e Aishës radhiyallahu anha. Allahu gjithashtu ka treguar se si duhet të jetë sjellja dhe reagimi i besimtarëve ndaj shpifësve. Janë 10 apo 11 ajete që trajtojnë këtë ngjarje. Tashmë do të rrëfej disa detaje të tjerë të kësaj ngjarje, të cilat ka shënuar Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu. Allah ka thënë në Kur'an famlar: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Me të vërtet, ata që kanë shpifur janë një grup prej jush. Mos e quani atë si të keqe për ju, përkundrazi kjo është mirë për ju. Çdo njeri prej tyre do të fitojë gjunahun që ka bërë, do të ketë gjunahun që ka bërë, ndërsa ata të cilët kanë shpifur më shumë i pret një dënim i madh. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka shkruar, ai thotë, kur Aisha radhiyallahu anha dhe Safwan ibn Mu'attili radhiyallahu anhu mbritën në Medinë, Abdullah ibn Ubay ibn Seluli dhe shokët e tij hipokrit kishin përhapur që maazallah Aisha radhiyallahu anha kishte mbetur qëllimisht mbrapa ushtrisë, dhe gjoja ajo kishte lidhje me Safwan ibn Mu'attilin, i cili kishte sjell atë në deve. Kjo shpifje u përhap vrulltas dhe disa sahabë për shkak të thjeshtësisë së tyre u bën pjesë të kësaj shpifje. Për këtyre sahabëve quhet Hasan ibn Thabit radhiyallahu anhu, Mista ibn Uthasa radhiyallahu anhu dhe një sahabie Humna binte Jehesh radhiyallahu anha, e cila që gjithashtu kunata e profetit. Kjo ngjarje kishte lënduar thellë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, kjo ngjarje e rëndë kishte lënduar edhe Aishën radhiyallahu anha. Ajo kishte mbetur plotësisht të vetëm në mes të shkretëtirës dhe e tronditur nga tmerri, vetmia dhe frika, ajo sëmur kur u kthye në Medinë. Ndërsa në anën tjetër, hipokritët po përhapnin një fushat shpifse kundër saj, të cilën përfundimisht e mësoi edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Meqë Aisha radhiyallahu anha që i sëmur, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk mund ta pyeste për shpifjen e munafikëve. Nëse në një anë po bisedohej gjithnjë më shumë rreth kësaj shpifje, në anën tjetër Aisha radhiyallahu anha kishte vërejtur mërzinë e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe që ai nuk bisedonte më me të. Profeti kishte një fytyrë të vrentur dhe pyeste për shëndetin e Aishës radhiyallahu anha nga të tjerët,
por me të nuk fliste. Pastaj Aisha radhiyallahu anha kërkoi leje nga profeti për të vizituar prindrit e saj. E pastaj ndodhi ajo ngjarje kur ajo kishte dalë bashkë me nënën e Mistah ibn Usasës për të kryer nevojat, kur ajo kishte mallkuar djalin e vet për shkak të kësaj shpifje. Aisha radhiyallahu anha ja kishte tërhequr vretje për ato fjalë të pahishme dhe nëna Mistahut i kishte treguar gjithçka që thuhej dhe bisedohej kundër saj. Hazret Kalifi dytë radhiyallahu anhu ka thënë që ka të ngjarë që ajo grua, pra nëna e Mistahut, po kërkonte një mundësi për t'ia kallëzuar këto fjalë dhe për të njoftuar Aishën për këtë shpifje. Kur Aisha radhiyallahu anha dëgjoi këto fjalë, ajo u trondit dhe u mërzit akoma më shumë. Ajo kishte akoma dobësi dhe pafuqi nga sëmundja e rëndë, por e tronditur nga akuza e njerëzve, mezi mbriti në shtëpi dhe u kthye sërish sëmundja, pra u sëmur përsëri. Hazrat Kalifi dytë radhiyallahu anhu ka shpjeguar se si dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thirrur Omer ibn Hattabin, Ali ibn Talibin dhe Usama ibn Zaidin radhiyallahu anhum për këshill dhe se si duhet të vepronte ai në këtë situatë. Omeri dhe Usama radhiyallahu anhum kishin mendim se kjo është shpifja e munafikëve, që nuk ka asnjë të vërtetë. Ndërsa Aliu ishte pak i nxituar, ai e sugjeroi që pavarësisht a është e vërtetë apo jo kjo akuzë, profeti përse duhet ta mbante për gruan dikë që është akuzuar për pabesi. Megjithatë, ai gjithashtu e këshilloi për të pyetur Beriren radhiyallahu anha, pra që ishte shërbëtorja e Aishës radhiyallahu anha. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pyeti Beriren për sjelljen dhe karakterin e Aishës, që mund të kishte vretur, ajo u përgjigj se nuk ka vënë re asgjë të dyshimt rreth Aishës, përveç se për shkak të moshës së re, ajo nganjëherë bie në gjumë në mes të punës. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i ftoi sahabët dhe u tha: kush mund të më mbrojë nga një njeri i cili më ka lënduar për familjen time? Me këto fjalë, ai i referohej Abdullah ibn Ubay ibn Selulit, i cili kishte sajuar këtë shpifje dhe kishte përhapur atë. Saad ibn Muazi radhiyallahu anhu ishte kryetari i fisit Aus. Ai u ngrit më një herë dhe tha: o i dërguari i Allahut, nëse ky njeri gjendet midis nesh pranë fisin Aus, ne jemi të gatshëm të ekzekutojmë atë. Dhe nëse ai gjendet në fisin Hazraj, ne prap do të vrasim atë. Djalli është gjithnjë në kërkim të situatës, ku ai mund të mbjell ngatresa dhe përshtjellime midis besimtarëve. Fisi Khazraj në atë moment harroi lëndimin dhe dhimbjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ata sa dëgjuan deklaratën e Saad ibn Muazit, u zemruan prej tij dhe kryetari i tyre, pra kryetari i fisit Khazraj, Saad ibn Ubada, u qua dhe tha: pasha Allahun, ju nuk mund ta prekni njeriun ton dhe as mund ta guxoni të bëni një gjë të tillë. Në këtë bisedë, ndërhyri edhe një sahab tjetër dhe tha që shpifsi do të ekzekutohet pavarësisht çdo kundërshtimi. Kjo polemik e ashpër nuk mbeti vetëm me fjalë të nxehta, por sahabët nisën të zhvishnin shpatat. Fisi Aus dhe Khazraj ishin gati të hynin në një përleshje të përgjakshme, por i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ndërhyri me një herë dhe i qetësoi ata. Fisi Aus deklaronte se do të ekzekutonte personin që ka kurdisur këtë shpifje, ndërsa fisi Khazraj i kundërpërgjigje se ata po mëtonin, pra antarët e fisit Aus po mëtonin kështu, po deklaronin kështu vetëm sepse ata dinë që ai person, pra shpifsi, i përkiste fisit Khazraj dhe që ata nuk ishin të sinqert në këtë deklarat. Pra, edhe pse të dyja fiset e donin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, në atë çast djalli mbolli përçarje midis tyre. Sigurisht, çdo kush mund të përfitojë dhe mund të imagjinojë për dhimbjen
e të dërguarit, dhimbjen dhe lëndimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, në një anë ai ishte lënduar nga shpifja e munafikëve, ndërsa në anën tjetër muslimanët ishin gati të vrisin njëri tjetrin. Kështu ndodh nga një herë kur shetani kurdis përqarje midis besimtarëve. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu më tej ka përmendur rrëfimin e Aishës radhiyallahu anha se kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti për këtë akuzë, ajo u përgjigj që nëse do ta pranonte atë akuzë, ajo do ta gënjente dhe fajsonte veten pa të drejtë. Por nëse shfaqsonte veten nga ajo shpifje, njerëzit nuk do ta besonin. Prandaj nuk i mbetet rruga tjetër përveç se të veprojë si Jakubi alayhis salam. Pra, fasabrun jamil, durimi i bukur, vetëm Allahut mund t'i kërkohet ndihmë për atë që tregoni. Me të thënë këto fjalë, Aisha radhiyallahu anha u kthye në dhomë dhe u shtri në shtratin e saj. Nuk ishte kaluar shumë kohë që zbriti ajeti që unë kam recituar më parë, përkthimi i cilit është: me të vërtetë ata që kanë shpifur janë një grup prej jush, mos e quani atë si të keqe për ju, përkundrazi kjo është mirë për ju. Çdo njeri prej tyre do të fitojë gjunahun që ka bërë, ndërsa ata të cilët kanë shpifur më shumë i pret një dënim i madh. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u ngazulue pas kësaj shpallje dhe fytyra po i shkëlqente me kënaqësi. Nëna e Aishës radhiyallahu anha më një herë shkoi tek ajo dhe i tha të falënderonte profetin, por ajo i tha që do ta falënderonte vetëm Allahun. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka përmendur në një fjalim që 3 persona ishin dënuar për shkak të pjesëmarrjes së tyre në këtë shpifje. E pari ishte Hasan ibn Thabiti, i cili ishte pojti i madh i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. E dyti ishte Mistah ibn Usatha, kushëriri i Abu Bekrit radhiyallahu anhu, i cili ishte aq i varfër saqë jetonte në shtëpinë e Abu Bekrit radhiyallahu anhu dhe ai pra Abu Bekri ja kishte siguruar ushqim dhe veshmbathje. Ndërsa personi i tretë ishte një femër. Në Sunen Abu Daud përmendet për masat ndëshkuese që ishin zbatuar kundër tyre. Sipas disa burimeve, këta persona nuk ishin dënuar. Sidoqoftë, Allahu u fali gabimet dhe ata morën pjesë nga masat ndëshkuese në këtë jetë, në jetën toksore. Pastaj këta sahabë morën pjesë në betejat e profetit. Mistahu kishte një pozitë të lartë në historinë e Islamit. Allahu i dha një përfundim të mirë dhe ja mbrojti statusin, ja mbrojti nderin. Allahu u lartësoft grada gjithnjë më shumë këtyre sahabëve. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر